Në gjirin e Alpeve Shqiptare në Vutha e Guci, u mbajtë tubimi tashmë tradicional, mirësivini në Alpët Shqiptare 2019, në kuadrë të cilit u mbajtë edhe festivali Kënga dhe Valja Shqipe na bashkon. Në këtë tubim ishte prezente dhe kryetari i kuvendit të Kosovës Kadri Veseli, këshilltari i presidentit të Kosovës Ismail Sylla, këshilltari i presidentit të Republikës së Shqipërisë Flamur Gashi, ministri i arsimit të Maqedonisë së Veriut Arber Ademi, ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Maltezi Ridi Kurtezi, ambasadori i Kosovës Ylber Hysa, nënkryetari i parlamentit të Malit të Zi Gencin Imambegu, kryetari i komunës së Tuzit Nikë Gjeloshaj, kryetari i këshillit kombëtar të shqiptarëve në Malit të Zi Faik Nika dhe figura të tjera politike dhe kulturore nga të gjitha treva shqiptare. Tubimin e hapi drejtori i festivalit Tahir Gjanpalaj. Me një fjalë përshëndetse të pranishëmve ju drejtua kryetari i kuvendit të Kosovës Kadri Veseli. Të nderuar të pranishëm, mirë se keni ardhur në tubimin tradicional popullor, mirë se vini në Alpët Shqiptare, Vunthaj 2019. Po ashtu sot është edhe festivali mbar kombëtar, Kënga dhe Valja Shqipe na bashkon. Shfrytëzoj rastin të shpallit të hapur këtë tubim tradicional popullor dhe të përshëndes të gjithë teftuarit, të kryesuar nga kryekuvendari i Republikës së Kosovës, njëherë dhe njëri i cili jo vetëm kryekuvendon, kuvendor, por edhe njeri i cili përgatiti popullin për luftë, njeri i cili bëni luftën dhe njeri i cili po bën pacën dhe shtetin e Kosovës. Po ashtu, shfrytëzoj rastin të përshëndes të gjithë të pranishmit, zyrtar të lartë, ministra, zëvendës ministra, kryetar komunash, po i përmen me emër të gjithë të ju dëshirojmë të kaloni sa më mirë këtu sot në këtë tubim tradicional popullor, mirë se vini në Alpët Shqiptare. Tahir, Panderit shumë, na ke bashku edhe kur ka qenë Mastrandi, edhe në 81, edhe në 89, edhe në 91, edhe në 97, 98, 99. Për mes te i falenderoj gjithë luftëtarët e ushtrisë krimtare të Kosovës, e falenderoj gjithë shqiptarët në Malin e Zi për sakrificën, dëshmorët, herojnët cilat i kanë dhënë për lirinë dhe shtetin e pavarur sovran të Kosovës. I falenderoj diasporën, nuk e di ku është brunoja se nuk po e shoh, nga Shqipëria po gjithë diasporën, për përkrahen që i kanë dhënë të parezirë të fuqishme, lutës sonë të shejtë të ushtrisë krimtare të Kosovës për shtetin tonë. Falenderoj çdo familje, malësi, e kudo që janë, për ndihmesën që i kanë jepë vëllezërve të juaj, ne, gjatë vitit 1998, 1999, si refugjat. Shteti i Kosovës, Republika e Kosovës, është shteti juaj, është shteti shqiptarve, është shteti tolerancës, është shteti paqes, do t'jetë çdo herë në shërbimin e juaj. Ne jemi të gatshëm të marrim secilin përgjegjësi, e cila na takon si shtet, për bashkombasit tanë, shqiptarët tanë, në Republikën e Malit të Zi. Për libra, për shkolla, për edukim, për integrim, ne kërkojmë që edhe ma shumë shqiptarët në Republikën e Malit Zi, në shtetin e tyre, t'jenë t'integruar në institucionet shtetërore, t'kenë mundësi, t'kenë hapsirë, që për mes potencialit tyre t'jashtëzakonshëm të diasporës të integruan edhe në ndërmarrësi. Ne do të bëjmë çdo gjë që është e mundur, që t'i qajmë këto malet larta cilat në ndajnë, që plave në gusin mjërë të veçan, po shqiptarët e Malit Zi t'i bojnë ma afer Kosovës. Ne do t'a hapun tunelin, në qovë se qeveria e Malit Zi e bën pjesën e vetë, ju japun fjallën si qeveri e Republikës së Kosovës. Një të ngu, dëshiraj t'i thëm disa fjallë përveç zotimi ton, edhe për raportet tona me fqion tonë në Republikën e Malit Zi. Shteti Malit Zi është shtet partneri jyni, është shtet fqini jyni, është miku jynë, ka qenë dërë të parët shtete cilat e kanë johur shtetin e pavarur e sovran Republikën e Kosovës, shtetin edhe të juajin. Ne e dim se keni vështërsi, por do të banë
bashkëpunoj me ta që të kemi integrim edhe me të matë tuajen në institucione dhe në ekonomin e zhvillimit të malit të zi. Ne do të punojmë intensivisht me malin e zi për faktin se kemi njëtin orientim. Ai orientim është orientimi perëndimor, orientimi euroatlantik, cilin e bashkon Kosovën dhe malin e zi. Do të jemi për jetë kështu, qindë mirë, bashkëpunus dhe njëtën kohë komunikus që të ndërtojmë ura komunikimi edhe bashkëpunimi. Duke ju falenderuar ju gjithve për gjitha çka kini bërë për kombin e juj, për Republikën e Kosovës, kam edhe një porosi për juve. Unë e thash me plot vetije, shteti i Kosovës është shteti juj, por kërkoj njërë të veçantë nga diaspora e cila vjen nga këtu treva. Patriotizmi më i madh sot për ju në Plavë dhe Gusi, po gjithkohë në Malzi, është ktheoni në Plavë, Gusi dhe në Malzi. Eni, jetoni këtu, investoni këtu për arsye se keni kapital. Kjo është perla e shqiptarve, Alpët më të bukura shqiptarve janë pikërisht këtu. Duhet investoni ma shumë, duhet vini ma shumë këtu, dërsa Kosova do të bëj aje qëfar i takon, do tjetë gjithmon shteti juj me ju dhe për ju. Faleminderit, urime gjithve, faleminderit shumë. Lejoni t'ju përcjell përshëndetet më të përzemërtat presidentit Republikës Shqipërisë, zotit Ilir Meta, i cili e kishte paralajmëru që vitin e kaluar që do t'ishte si vjet këtu, por për shkak një takimi urgjencë në Tiranë, edhe pse u nisi kishte pa mundur vinte. Ndjova me shumë vëmendje fjalët e kryetarit Veseli dhe pas fjalëve tij është pak vështirë të flitet, por prapë me shumë vëmendje duhet ta themi që edhe Kosova, po më shumë Shqipëria kemi bërë shumë pak për ju. Dhe sa më shpejt ta pranojmë fajin e kësaj pune të pak që kemi bërë për ju, aq më mirë është për ne. Nuk është e mjaftueshme të themi që jeni në zemrat tona, por e mjaftueshme është kur neve punojmë për juve dhe bëjmë atë që duhet bëjmë për juve. Faleminderit shumë dhe suksese në të ardhmen. Jam i privilegjuar që marr pjesë për herë të parë në këtë manifestim kulturor dhe t'ju përshëndes në emër të Presidentit të Republikës së Kosovës, shkëlqisë të tij zotit Hashim Thaçi. Plava dhe Gusia është historia e dhëmshme por dhe krenare e shqiptarisë. Ju meritoni mirënjohje të madhe publike në çdo periudhë historike. Qoftë edhe atje në emigracion ku me dollarët e juaj dhe me djersën tuaj e keni ndihmuar çlirimin e Kosovës. Ju keni strehuar vëllezrit tuaj këtu në trojet e juaja. Ju jeni pjesë dhe faktor i stabilitetit të Malit të Zi drejt vlerave europerëndimore. Ashtu sikur shqiptarët në Maqedoni, edhe ne jemi krenar me kontributin tuaj euroatlantik. Urime Plav Gusi, urime gjithë shqiptarëve. Qofshit gjithmonë krenar, shqiptare, faqebarë, si s'kini qenë, deri sot. Fajnë deri shumë. Ju falënderit e ndëruar për përkujdesin që keni tërgua për këtë organizim tradicional popullor që organizata ju qeveritare alë për shqiptare. Me të vërtet është ndërë dhe knajtësi që sot në cilësine përfaqësuesit të udhëhecit të popullit shqiptar në Maqedoni, zotit Ali Ahmeti, të marë pjesë në këtë manifestim tradicional dhe me të vërtet ka të drejt i madhi kadare kur thotë se në Alpet shqiptare gjithë shka është madhështore. Madhështore është edhe këtë tubim tradicional, madhështore janë edhe përpjekjet tona si shqiptar kudo që tjetojmë për një të nesër me më të mirë. Shumë jam knaqër që ka mundësi me marë pjesë në këtë manifestim kulturore shqiptarëve botës. Si deputet Boshnjafe Sanxhakut, kam dëshirë me ju tregu selame prej Boshnjakëve Sanxhakut. Kam derë të posaçëm si deputeti vetëm shqiptar në parlamentin e Malit Zi, bile si në kryetari ti, t'ju dëshiroj mirëseardhjen këtu në Albe Shqiptare. Jeni të mirëse pritur.
Dhe të gjithë thyrë në shtëpit në trevat e veta merë një polisi. Stabiliteti në shtetet tuaja do të thot edhe zhvillimet e mirë për ne shqiptare këtu në Maltëzi. Prandaj presim shumë ga ju dhe tjeni sigurt që do të dim që fitoren e bashkimit të partive politike shqiptare që kemi patur në këtë vit të transmetojmë edhe në zgjedhjet parlamentare në të ardhmen. Ju uroj një ambient të këndshëm dhe shihemi në fitore të reja. Ju faleminderit. Alpet Shqiptare, Plav Guti, Ndan, Krenaria e Alpeve Shqiptare, Zotri Kadri Veseli, Kryetari Kuvendit të Republikës së Kosovës. Me motivacionin, për veprimtarin dhe angazhimin e madh kundër pushtuesit, për gatitjen e popullit për luftën për liri, bërjen e luftës, pavarësimin, ndërtimin dhe avancimin e shtetit dhe institucioneve të Kosovës. Atëherë jam i autorizuar të ju sjell dy përshëndetje speciale nga kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, zoti Lulzim Basha, për zotin Gjon Balaj, shqiptar të Malzi, dhe nga kryeministri i Kosovës, zoti Ramush Haradinaj. Suksese dhe faleminderit. Në festival morën pjesë shoqëria kulturore artistike Maja e Karanfilit si grup përshëndetës. Shoqëria kulturore artistike Drita e Dervinit nga Shkupi. Shoqëria kulturore artistike Koha nga Dinosha. Grupi polifonik Himar, si dhe shoqëria kulturore artistike Gjehona e Kelmandit. Pjesa e dytë e programit ishte gëshëtuar me pika muzikore e vadhe shqiptare, ku të pranishmit i argëtuan Rapsodi Gjon Froku, këngëtarët nga Malësia Shtjefën Ujkaj dhe Maria Lajçaj, kurse në vazhdim u mbajtë festivali Kënga dhe Vadhja Shqipe na bashkon. Oh,
Ce poți
pyeta keroje to vene per vene. O pyeta pëllovo e leguzi. O e në këshici në shpi per shpi. Ishem so ferino e pregizolin. O kere sa trino e qere shabon. Të kulturore artistike Koha nga Dinosha. Vendi i përveshjen autentike më të mirë i takoi grupit polifonik nga Himara, kurse çmimi special i festivalit Alpët Shqiptare i takoi ansamblit Drita e Dërvinit nga Shkupi. Çmimi rapsodit më të mirë të festivalit i takoi Luigi Gjergjaj,
kurse valtari më i miri festivalit ishte Jusuf Neziri nga Shkupi. Ne më këtë rast intervistua me disa zyrtar të cilët për televizionin ton u shprehen. Po së pari kam një kënaqësi të jem pjesë e këtij tubimi, po sinqerisht për arsye që sinqerisht mendoj që këtyre trevave jo vetëm shteti apo shtetet e rajonit, po edhe ne vetë shqiptar nga Malixhi nuk e kemi jap dikmën më të madhe të mundshme që kishim dhe duhet të jetë në fokus në këtë periudhën e ardhshëm. Mund t'ju informoj si medi që të tre muajt e fundit zyra ime intenzivisht jemi duke marrur me çështjen e punësimit dhe përfaqësimit të shqiptarëve në Pravdën e Guci dhe janë të nadal numrat që përfaqësimi është tepër i ullët mbi të gjitha pritshmërit dhe është fare, dhe të thoja, në një mënyrë e pa durueshme përgjigje që nga shumë institucione shtetërore lokale i marrin për arsye pse nuk ka shqiptar në ato institucione. Dhe kjo do tjetë edhe në të ardhmen fokusi ynë, por sigurisht edhe vetë prezenca e shumë njerëzve nga Kosova, nga Shqipëria, por nga diaspora dhe vetë këto besoj që të jetë një shtytje që këto treva të dëshmojnë që ka një shpresë dhe ka një perspektivë. Po, ashtu ka marrë në emën qytetarëve të Tuzit u përcjelli përshëndetjet tona për krahin tonë në këtë bashkim që e bën tradicional Alper Shqiptare. Mu falënderuan ftesën dhe duke u dëshiruar se në këtë vend të jenë shqiptarët me të bashkuar dhe duke u përcjellë mesazhin e Tuzit se këtu sa të kanë bashkuar, se të marrin këtë qeverisje në Llogucin, këta këtu dhe me këtë shpresë edhe do të nisim prej këtyte me fjalë të mira të tyre, pat me kënaqësi takojmë me parlamentarin Veseli dhe të gjithë zyrtarët tjerë që ishin nga Kosova dhe Shqipëria dhe për mëngjes kalojmë një ditë të këndshme ashtu siç din me prit malësorët ku do të cejemi. Duhet pas parasysh se Vutha dhe Plavë Gusia ndodhen në një mes i cili çdo ditë e më shumë po është ka braktisë fatkeqësisht nga shqiptarët dhe kjo sjell atë vështirësinë primare për të organizuar një manifestim kulturor tradicional kombëtar në trojt kombëtare shqiptare. Duke pas parasysh këtë vërtetësi, është shoqata apo më e kanë filit si shoqata dhe shoqata Alper Shqiptare tash sa vjet organizojmë me shumë sukses një festival mbarkombëtar folklorik, por edhe një festival mbarkombëtar për shqiptarët në Maltezi. Kjo i mbledh të gjithë që nga Ulqini deri në Rrezhaj, kështu që sot jemi këtu të tonë bashkë për shijuar pak a shumë edhe folklorin shqiptar për të parë njëri tjetrin, për të komunikuar dhe për të shoqëruar. Sa shoqëri kulturore artistike janë duke marrë pjesë sot këtu? Siç e pat, ishin një dy shoqëri kulturore artistike nga jugu. Shqipëria u përfaqësua denisisht, Malësia po ashtu, vendasit po ashtu, dhe këtë vit nuk ka pas mundësi financiare organizatorit që të bëjë një festival tre ditore siç ka bërë për çdo vit dhe është ndalë në këtë fushë, domethënë me këto paka shumë pika folklorike të cilat pra e kënaqin këtë publik të madh i cili përbëhet kryesisht nga mërgata shqiptare. Duam të dim se është duke shkuar që shkan rregull të ashtu si e keni planifikuar. Çdo gjë është ashtu, i keni pasë në mesin tonë ishin zyrtarë të lartë të shteteve anë, po them, Kosovës dhe Shqipërisë, po ashtu edhe përfaqësues të parlamentit, më zgjidhë deputet nga të gjitha anët dhe kjo është një zonë që i mbledh shqiptar një vit për një ditë, një shqiptar një ditë jetë në Vutha i ka respekt për të nderuar kombin dhe gjithmasin. Gjithashtu, disa të pranishëm nga vendi dhe diaspora u shprehen në lidhje me këtë manifestim. Po, unë në Vutha i kom marrë që moti, ndoshta që shumë moshëm një gjithë vjeçare, mi po në një tubim të tilë, që më bëhet me një grusht, në shte pare e që jam këtu. Ky tubim paq 20 vite, pra në bëhet tubim në tradicional, kërësisht të bëhen shqiptarët e Rusisë e të Plavës, pra dëmunësave të Martinajve e tjera, fshatrave ku kërësisht e të në shqiptarë. Kjo është një tubim ku tentohet që të kujtohen ditët më të shenjta, më të shëndrichme të kombi shqiptar këne trevave, pra të trojve të Alipashës, të Eku Ferit, e të pendes të mpreth të kombi të Rëdepqosës, e mpreth si këto maje që i kemi këtu pran, pra është një tubim tradicional që ka pretendime nështë të shëndrohet në një tubim diskomtar. Ne sot për shumë këtu i kemi për gjitha treva shqiptare, Kosovë, Shqipërit, e të them katëranve. Të në trojt e aty një burave,
që darkoshin me shpatën dorë, që kushtrimi jepej me pushe ku mund, që gjithherë gachim për të projt me gjak. E me ndirë këto troje, për fatë të keqë, këto troje kanë me shumë pa banor, numri mati i banorët të një troje, pra plaftë të kutrit, pra shqiptarët në rëndë partë, vëtjet i kanë braktisë. Jo vëse i kanë janë shpëngurët, po janë asimilua sot, kemi një numër jo shumë të vogël të shqiptarëve që jemë këndej. Duam e shpresua se numri shqiptarë në kërtuje do tjetë përgjitë ma shumë, se anë shëmkat që të shohen të tërët e bukura, pra të tërët e atyre që me gjak i kanë brojt për janë mikut me shëku më rralë. Edhe një herë dëshëroj të gjithve që janë prezent këtu një aktim të bukur, një kujtim të aty në kohrave kur këtu bëhaj të ubimi për të përgadit luftrat, për të mprua për janë mikut, e sot tu shofim se të rritë të reja luojnë, ngatmojnë, përshëndesin, kërë kemi sot edhe kryetarit e kumanit të Kosovës Zotëri Veselin, pa fletë për ata që vetëm të shqiptare për ditë më atër mion të integrua në përmes të ljapsit, të kongës, të valës, të shkencës, e gjitha të emnit e mbi emrit të gjithë neve, të gjuhën Shqipe, e gjitha ju që janë karakteristikë jona, se ne sëmë kërëmi në vëndhaj që në Shqipëri, ashtu si janë lëmënësia Shqipëri, që janë gjithë druhet Shqiptare Shqipëri. Edhe një herë, ju dëshoj gjithve një aktim të mi sot në këtë tubim tradicionant. Hera 2 që gjendëm këtu, po zakonisht të për shdo vitë vi, edhe kur vinë pushime, shkoj për gjitha aktivitetet ku bëhen në troje Shqiptare. Nga vetë faktisë se kjo është hera 2 që vini këtu, besoj se ju ka pëlqyrë, do më të dim se cilat janë prishmëri tuaja se si do kaloni sot. Më pëlqyrën shumë, se është natyra shumë e bukur, mikë pritja është e bukur, votjant janë njërës të mirë, kom shumë shok, kom shumë miqë, edhe shpresoj gjithë do të kaloni mirë. Është herë e parë që vi këtu, është një rastësi e bukur, është një mrekulli. Unë jam me origjinë Dibrane, jam profesor, psikolog në Tirana, autor librash, dhe unë kam qenë edhe në logun e bjeshkeve dhe në këto lloj manifestimesh kaq bukura, kaq tradicionale, kaq me kulturë, ku kur beçin të vinë dhe takojnë njëri tjetrin, ku domethënë njerëz respektojnë traditat, ku bëhet një fest kaq popullore, kaq e kolektive, kaq e bukur, domethënë ku njerëzit të respektojnë, ku njerëzit të duan, ku njerëzit tregojnë atë dashuri, patriotizëm, kulturë, ku shohë që shitër çdo gjë edhe libra, dhe me thënë, është një mërkulli, plus pastaj natyren kaq të bukur, që vetëm arkitekti i madh Zoti mund të ndërtoj kaq bukur, me këto malet bukra, me këto pyje, me këto fusha, me këto ujrat kulluara, me këto ujvara, me këto gjëra kaq mërkullushme, dhe me këte popull, kaq të zgjuar, kaq trim, kaq patriot, kaq atë dhe dashës, me një histori që të mërkullon nga e kaluara, me njërës kryus, me poet, rapsot e tjerë, dhe plus pastaj me organizimin e shkëllqyër, që, në me thonë, mirë se vini në Alpët Shqiptare, një mërkulli. Jam i mërkulluar nga atmosfera. Ju falenderoj shumë. Sot jemi këtu në Vuthaj, shosnia koha nuk është për herë parë, është për herë dytë. Unë vitin e parë kur ka marrë pjesë shosnia nuk jam kënë prezent me ta, po kësa herë ka marrë me pa. Për fillim është shumë bukur duke se është një organizim fort i mirë, me gjithë se sido që është e ka, kjo organizim e ka të themelin shpirt nërë shqiptarve, ku do që e në ku do që gjindën, që të bashkohen, të i kalzojnë dhe të tregojnë vlerat e veta komtare, dashninë, afërsinë, folklorinë, të gjithë ato që në ato kënë e. Me cila pika do paraqitet Shoqëria Kulturore Artistike e Koha nga Dinosha këtu sot? Shoqëria Koha ka parapallë, ka pregatit një program prej 5 pikës ku do të parasitim i pare publikut. Pika e para është Lahuta. Këngëtari do të këndoj një këngë me Lahut. E dyta është Valja Meriza, Loja Meriza ose Loja Malsorë që si thomë ne. E treta është Valja e Qetës, e katërta është Valja e Dinoshës. E valja për mbyllëse është Valja e Bareshës. Ku besoj që një program jo të prizgjat ashtu që do të ndjenjë të nësit male dhe do të parasitin para publikut me kualitet si gjdo herë shosnia koha.
Po, unë jam kryetari i shoqërisë Drita e Derbenit nga Sarajevo i Shkup dhe marrim pjesë për herë të parë në këtë festival ndërkombëtar. Nga vetë fakti se është hera e parë, cilat janë prishmëritë të tuaja? Besoj që organizimi është në nivel dhe vjen mirë që si vetë na jemi pjesë e këtij festivali në Guci. Duam të dim se me cilat të pika do paraqitë shoqata juaj këtu sot. Do paraqitemi me tre pika. Dibër kosovare, një valle. Vallja e Halilit është darsma e Halilit, tash është e përgatitur që një muje e gjysa afër, edhe krahët e Shqipës, një valle tradicionale shqiptare në gjithë trojet shqiptare. Ky është viti i 22 që mbahet tubimi tradicional Mirësevini në Alpët e Shqiptare, si manifestimi i vetëm i këtij lloji, i cili ka për qëllim ruajtjen e identitetit kombëtar shqiptar në Plav Guci.